Zoti Braçe. Dhe mbyllim dhe kalim në votim. Edhe unë do të bëj shkurt fare, me pika do flas zoti Shalsi. E para mbi të gjitha, se dëgjova këtu që në kryet mbledhjes që akti normativ të dyja kanë lidhje me fushatën elektorale. Vjen keq po edhe formalisht fare, po të shikosh datat e miratimit të tyre në qeveri, janë shumë kohë pas zgjedhjeve. 22/6/2021. Dhe natyrisht, pra është 22 qershor, në doni për paradhënje, në doni për pasdhënje, nuk kanë lidhje me zgjedhjet e këtij viti, zgjedhjet politike të këtij viti, dhe natyrisht, po, lidhen me zgjedhjet në një aspekt që ne kemi vendosur vetë në kodin zgjedhor. Pezullimin zonë, apo jo, të gjitha shpenzimeve, edhe në investime publike, që kanë lidhje, ashtu, 6 muaj, 33, më falë, a mund të ambaroj të lutëm? Edhe para dhe pas. Dhe në qofë se zonjë më gjenë një tender, në qofë se më gjenë një tender, po flasë dhe i herë, o zonjë, pa tjetër mund t'i gjesh gjitha. Tani po të themë, në qofë se gjenë një tender të bërë para apo pas zgjedhjeve, në ato afate që përcakton ligjit, shkojnë burg gjithë. Dakor? Po patjetër. Po duhet më i gjet, edhe duhet më i sill këtu se duhet më qenë konkret. Ëh, prandaj i bëra, po tani ata mbaroi un po desha. Ata mbaroi un po desha. Pra, referuar edhe pyetjeve që bëra, doja të isha sa më konkret si ti e mundur. Edhe mënyra se si është administruar buxheti. Qofë në kraun e të ardhurave, që edhe mbi gjitha në kraun e shpenzimeve, tregon që nuk ka pasur lidhje me zgjedhjet asgjë. E para do ishte krejt kollaj, ti thoshim, e ti si është puna, mos paguni 5.2% më shumë se sa plani, vajni janë to se na duan për fushat elektorale. Po problemi është që disiplina fiskale ka shkuar përpara dhe është janë të kaluar të ardhurat. Ashtu siç po më zoj, mund ta bëni me atë që thoni ju ose mund të jetë edhe ashtu siç thoni ju. Por pasi të vjen ndjeni te një plani për rimbursimin e TVSH-s që ka 2 vite, që ka marrë edhe miratim parlamentit, po që ka 2 vite që zbatohet qindark në qindark për rimbursimin e TVSH-s. Dhe në kraun e shpenzimeve duhet uluria un i pari, sepse -4.8% ndihmë ekonomike e paguar në kushtet edhe të një viti elektoral dhe në kushtet edhe të një krize sociale që kemi, natyrisht që du t'i shkoje atyre ministre si ishte këtu dhe gjithve si vretje dhe si kritik. Dhe kjo majorance ka gjithë drejtën të ulërin të pikërisht për këtë gjë. Ashtu si që në kraun tjetër jemi ke 16.6% minus në realizimin e investimeve publika, apo jo? Në kushtet e një viti elektoral dhe një nevoje për të shpenzuar para dhe për të ushqyer ekonominë kombëtare, kjo majorancë duhet ulërinte sot këtu. Duhet ulërinte. Dakor? Dhe natyrisht, është një gjë që e kemi përpara dhe kur shkojmë ke plani i realizimit të deficitit me -54%, kur bëjmë gjithë sakrificë, marrim edhe gjithë të kosto politike këtu, me kritika edhe të drejta, pa më të voglin diskutim që duhet ulërinim ne gjithëtu. Sa ko, a i plan buxhetor që kemi miratuar nuk realizohet në disa zëra. Edhe për qënë kujdeshëm, për kundrejt asaj që është politike në raport me zgjedhjet, po edhe për qënë kujdeshëm me qytetarët dhe me çdo gjë që vjen më pas. E dyta, këtu po ndahemi politikisht. E kemi vendosur ne, e kemi marrë për sipër, është pjesë politike sonë, nxitja e shpenzimeve. Mund ta bënim stimulin fiskal, mund të ishte në të dyja krahat, edhe tek shpenzimet edhe tek ardhurat. Dhe kemi bërë tek të dyja, edhe kemi ulur tatimet dhe taksat. Edhe në kraun tjetër kemi nxitur shpenzimet. Po patjetër që kjo do japi deficitin. E dëgjova këtu që e përmendi deficitin. Po më -6.8% që është deficiti i këtij viti, ka ndodhur vetëm në një vit. Në vitin kur paguam vetëm për një vepër. Jo për 200. Vetëm për një investim publik, jo për 200. Ja ku është, hapeni tabelën,
Shikoni sa e keni deficitin kur pagonim vetëm për 65 km rrugë. Vetëm për 65 km rrugë. Shikoni sa e keni deficitin buxhetar. Dhe në krahun tjetër, zoti Shalci i përmendi disa gjëra, po në qoftë se më gjeni një vend që është me deficit primar pozitiv, në terma pozitiv, prej 2 vitesh. Në qoftë se më gjeni një vend, po keni shumë drejt për gjithë argumentat që sollët për aktin tjetër normativ. Po ma gjeni një vend, një vend në të gjithë botë. Një që është me deficit primar pozitiv në të tilla kushte. E fundit. Po varet. Dikush kërkon të shpenzojnë infrastrukturë dhe shihni çfarë po ndodh në Kongres Amerikan për këtë gjë, dhe dikush tjetër do thjesht bëj pagesa. Tash është çështje prioritetesh, mund ta vendosim dhe mund ta themi se duam. Ne kemi vendosur që edhe stimulojmë punën, edhe stimulojmë investimet kapitale në këtë vend. Tani, për të ardhur ke kjo puna e teatrit. Se e kam dëgjuar, por për shkak një kodi etik nuk na lejoja as të flisnim. Tani, që të vim në terma konkret. Kam përpara vendimin e gjykatës kushtetuese. Ashtu. Vendimi i gjykatës kushtetuese ka rrëzuar disa akte qeverisë, midis cilave edhe një VKM. E lexova sot se thash, është seriozisht ajo që po dëgjoja apo dhe po e rilexova dhe thotë që akti normativ që ne po shfuqizojmë, thotë gjykata kushtetuese, po e shfuqizojmë sepse ligji bazë ai për ndërtimin e teatrit nuk i referohet, nuk ka të shkruar që në zbatim të këtij ligji dalin akte nënligjore, dhe akti nënligjor ka dalë në referencë të një ligji tjetër, që është ligji për transferimin e pronave. Po pa diskutim. Për sa kohë që kam dy ligje, dhe për sa kohë po transferoj pronë, e kam shumë të drejtë të referohem pikërisht ligji për transferimin e pronës, që ka bërë VKM-ja e famshme. Dhe e dyta, vendimi i gjykatës kushtetuese thotë që shanti kushtetuese transferohet një pronë qendrore në një njësi vendore. Tani ajo prona, për shkak të vendimeve që kanë marrë të tjerë, nuk ekziston. Ai trulli është vënë në dispozicion Bashkisë Tiranës. Ne kemi gjithë dëshirën që t'i bëjmë këtij qyteti dhe këtij vendi, me thënë drejtën, një teatr kombëtar, dhe pa më të vogël diskutim, e kemi marrë këtë përgjegjësi politike, siç ju tha disa herë, dhe do të shkojmë deri në fund ndërtimit të teatrit kombëtar. Keni shumë të drejtë në momentin që thonë, jo vetëm për këtë rast, po edhe për rastet tjera, edhe për mënyrën se si ushtrohet buxheti i shtetit, edhe për mënyrën se si zbatohet ligji i buxhetit të shtetit, që të ushtroni jo vetëm këtë transparencë nga ministria për të gjitha këto, se nga këtu vijnë këto historira, pra të ketë transparencë ministria për çdo akt që ndërmen, për çdo akt që sjell në parlament, po në krahun tjetër edhe të gjithë drejtën për të kontrolluar ju edhe ne bashkë mënyrën se si ushtrohet zbatimi i buxhetit të shtetit. Përtej instrumentave që për mua e kanë bërë punën shumë mirë deri tani, siç ka qenë kontrolli i shtetit e tjerë më radhë. Po përtej atyre, edhe ky komision ka gjithë drejtën që të ushtrojë instrumentin e kontrollit për mënyrën se si shkon deri në fund ushtrimi buxhetar. Shumë faleminderit.